Në letrën zyrtare të kryetarit të vetëvendosis, Albin Kurti dërguar kryetarit të lëdëkës Isa Mustafa, thuet se Ju faliminderit për letrën të uajdje. Për mbajtja e saj ishte e njërë për mua nga takimi fundit që kemi pasur para një jave është për të ardhur keqë që keni vendosur të indërprit një takime tona për koalicion qeverisës, duke me detyruar të shkruaj letra thua se jemi kundështar politik, apo jetojmë në kontinente të ndryshme. Unë besoj se jo, ose përfajsu e situaj, duhet të kthehin në, në tryezen e bisedimeve për të umarë vesh bashk për qeverin e re. Bite gjitha është për të ardhur keqë që ju vazhdoni të insistoni që ne të bëjmë arveshje për të larguar kryetarin e zjedhur të kuvendit të Republikës, zoti Glau Konjufë. Për mua kjo qasje është jo demokratike. Në anën tjetër në mbledhen konstituive të kuvendit të datës 26 djetor 2019, Glau Konjufca ka marrë 75 vota në kuvendin e Republikës, përfshirë këtu votat e 27 deputetve të Lëdokës. Votimin e kuvend ishte i lirë, demokratik, i regull dhe transparent. Tutje në letrën e kurtit shkruan se... Bujaresht ju kemi ofruar me shumë se gjysme në qeverisë në raportin 6 me 5 të ministrive, juve si parti që keni dalur e dyta në zgjedhje. E kemi pranuar edhe qështjë në zgjedhje së presidentit, e cila nuk është fare urgjente dhe për të cilën nuk kemi garuar. U tregua me shumë se të gaxë shumë të arrisin pjesmarjen e lëdëkës në qeverisje, në pushtet. Mirë po nuk mundemi tashti i delegitimojmë institucione demokratike me ujdi monarkësh. Zgjedhja e Zotit Konjufca ishte legale dhe legjitime. Ne nuk mund të kthehemi para 6 shtatorit 2019, kure keni refuzuar ofertën time për koalicion para zjedhor, LDK dhe të vendosje. Nuk mund të kthehemi para 6 shtatorit 2019, kur populli ende nuk ishte votuar. Nuk mund të kthehemi para 26 shtatorit 2019, kure keni refuzuar ofertën time për kryo parlamentar të LDKs.